Përshëndetje, për këtë juve lëndriti këtu. Saj në rikëthyme një video me Call of Duty. Alright. Së në përshkam të në kohën vëtëm. Ota. Nuk po shkon të kohën vetëm për PUBG. Për të më shkullu e një. E që më të dhe. Welcome to Battle Royale. The match is about to start. Shkoj një, a 7-9 vetë në kanë vetë. Këtë luj nuk e luj shumë.
Če nič jaz sledi, kaj jaz samo to stake. Ship terminal is almost ready. Koč, pa logi. Paska, čaj. Booker, a koma. Ja, aktivizom dronin. Tash ky droni I gjen njerëzit se ku janë tu tek janë. Edhe më kallëzon u. Do më thonë ngat kur I kam që droni. Half of the players are eliminated. Kusa sa më ndryshe për I pubgit pluma ka mbol
Dhe më thonë droni, apo e, ju bënë si kur flash. Ju bënë si kur flash dhe nuk shuajnë që është mirë, i kopë si... Si me i kopë rrima, ose ku bedhjone, ose që me thonë. Shumë i duke tërë për një. Në luta kojshë, nona. Diku është gjujti që me në nërë. Ta është i këtu, që kjo do më thonë qëtune, e forcën halo ma shumë dronin, e bën ma shumë. Një helikopter. Pa skillsa dhe 3 dhe 4 vjet atjere janë gjo që e po dikon. Gja skillsa, vjetë që dhe qaj. O shluje e mirë, ama është ma izë se pubgje. Këtu dikon është një. Nga dojnë që atje. Chip terminal is almost ready. Yeah.
safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered. Pasca hip înalt. Vukur. Duhet më kamperov pak, s'kam që më bo ti. Shetipi më motor. Terminal is almost ready. Do you catch? Down to the last five players. The safe zone is collapsing. Për mi është. Bukër. Shkoj edhe kë. A dy veta janë. Ka pak. Ja futi bu me handheri. Chip terminal is almost ready. Oh shit.
Only two players left. Almost there. Chip terminal is almost ready. GG. Winner, winner. Fedora. Non key lag un po', spesso hai ticket per il C. Më pani që se kom komentu shumë lojën, ama... jem ku një fokusu në lojën. Kështu që pju paralemroj që sonte ka live. Qëto dit kemi me post live PUBG, Call of Duty, qëfar do loje të mund qme për telefon, ka me post live. Fendi për këtë juve, shihemi në videon tjetër, ose live-in sonte.